27 vjeqari më BF nga fshati Qelopekit e Tovës se djerë e thorës Ka denoncuar një tentativ për vjedhje në shtëpin e ti dhe zyrat të lokalizuarën në rrugën rajonale të Tovë Radiovc. Dëri më tani personi panjor për mes dritareve të cilët me forci ka hapur. Ka hy në shtëpi dhe apsirat të zyrave ku në tërsi ka kërkuar brëndin e tyre, por nuk ka marra zjë. Kur me vetur në vendjarje ka rritur BF ka vrejtur se për para shtëpis ës personi pa i cili ka qenë duke dalur nga hapsirat e zyrave. Atëri pa njohur i si pas rëfimi të BF ka zirë një pistolet të cilën e ka drejtuar ka BF dhe ka filuar që të ikë më pasta edhe njëherë është këtyrë me pistoletën e drejtuar në drejtim të bf s dhe më pas ka hyrë në vetur dhe me shpici të madhë është larguar nga vëndi në drejtim të radiovëcës. Po ndërmeren masa dhe aktivitete për identifikimi dhe gjetjën e të panjohurit, si dhe zbardjen e motiveve për atës e qëfar ka gërku ndërtuar ai në objektet në fjalë. Djerë e thores tre në rrugën Zhivko Brajkovski nga përsitë një objekti hotelerik gjellësish në një diskotekë në Gostivar, është prishur rëndi dhe qëtësia publike nga një rahje në të cilën kanë marrë pjesë 36 vjeqari minicjale DD dhe 33 vjeqari minicjale ZS nga një rëndë, 33 vjeqari minicjale BG dhe një 34 vjeqar minicjale MG nga në tjetër nga Gostivari. Në këtë rahje e cila ka filluar brëndë objekti dhe më pastaj ka vazhduar edhe jash 4 person Involvore në këtë rajë kanë shkëmbyr shumë goditje në kokë dhe trup, nga të cilët kanë marrë lëndime të dukshme trupore. Pak më vonë të gjithë të involvuarit në këtë prishje të rëndit dhe qetsis publike, janë arrestuar dhe mbajtur në stacionin policor të Gostivarit, dhe pas zbardje së plotë rasti do të përbalen me padia adekuate.